Arkeologët izraelit kanë njoftuar mbetjet e një kishe 1300 vjeçare në Izraelin Verior, njoftoi autoriteti i antikiteteve në Izrael. Kisha u zbulua gjatë një grumimi në Kfar Kama, në Galilenë e Poshtme, përpara ndërtimit të një sheshi lojrash. Sipas arkeologut Nurit Fake, kisha ka për masa 12 me 36 metra dhe përfshin një obor të madh, një korridor dhe një sallë qendrore. Kfar Kama ndodhet afër malit Tabor, i cili është identifikuar si vendi i shëndrimit të Jezusit, siç thuhet në Testamentin e Ri.